Ky emision përmban vendosjet produkteve. Miq të nderuar, përshëndetje, jeni edhe me një të diel në majet gjuhës dhe unë në majet gjuhës sa herë që përmendet kënga popullore, kënga lirike, kënga epike, gjithnjë jo vetëm unë, por edhe ju miq të nderuar e besa dhe komplet bota shqiptare në majet gjuhës e ka ikonën e këngës son Shkurte Fejza. Sot atë e kemi në studio dhe sot e fillojmë me te. Popullore shqiptare në studion e në majet gjuhës. Faleminderit. Shkurt të dua. Faleminderit edhe unë të dua. Faleminderit shumë. Me shumë kënaqësi. Faleminderit për ftesën. Kjo është storia jetës së re. Jetës që kur zgjohesh, ta jep motivin për ta vazhduar për jetimin. Diku mes mushkërive të qytetit, e freskisë së liçenit. Kjo është Marigona Hill. Thonë se veç një vijë e holl është mes imagjinatës dhe përjetimit.
E plani jonë është të jetojmë në këtë mes. Marigona Hill, prallore. Pas shkurtës, e kemi edhe një kuzhinier të një restoranit, mund të them njërit prej restoraneve më të vjetra në Kosovë të peshkut. Mirë po, njërit ndër restoranet e më të mira të peshkut që fatkeqësisht se kena në Prishtinë, por është në Istog. Bëhet fjalë për restoranin Trofta në Istog. Dhe atë e përfaqëson sot Ceni Meshi, njëri nga shefat e restoranit Trofta, mirë po edhe njëri nga valltarët, në rast se ju kujtohet miq të nderuar, është njëri nga valltarët më të mirë të break dance-it që ka pas Kosova. E kemi të rek Cenin kështu një muaj ditë para se me u hap hoteli, për shkak se masaj s'ka kohë me marë frymë. I kemi thënë, hajde para se me u hapë hoteli, po hapet hoteli i ri i Troftës. Edhe i kemi thënë, hajde me pregadit. E ke mush studion me peshk. Qka ke me pregadit? Shola, s'kemi pregadit krejt qëto? Krejt kemi pregadit? Jo, gjitha, se sot kemi pregadit një ushqim kryesor. Peshk tash që e kena në Troft, është peshk i kuq. Më dhonë një nërë dhe ekspertat pej Danimarke, është në gjashme si salmoni, nuk është kejtë, dëmë dhonë salmoni është klasa e parë, po është në gjashme i përngjanë shumë salmonit. Edhe është me shpim ma lirë se salmoni. Se salmoni. Edhe është i kuqë. Edhe i ka blirat për apërsisht po të salmonit, jo si salmoni natyresh, por i ka blirat shumë të mira plus me kosto, garant është ma lirë se speci. Normal, speci o hypë shumë shtash. Speci o bo ekskluziv! Speci o bo produkt ekskluziv! Do të përgatit sësh... Një kombinim. Një kombinim. Pej fileve të peshkut. Bravo. Okej, une po të lotu me punu. E kom shkur të nëndej, po shkoj për ahatona. Mirë, po gjithësësi më duhet të përmend miqë të nderuar edhe miqë ta në Afaris, Falemderit, Genkor, Neptun. Ananas Impex, falemderit Apetitit, falemderit Korabi Corporation dhe të gjithë miqve tjera Parist, duke mos e harruar as Mulb N, e Besa, edhe disa miqë tjerë që i kemi andej nga këndi i dhuratave. Po tash, të më thone, peshku në kush Trofta e filetojmë, e i kemi kalkura, edhe e përdorim këtë pjesën e më prahme të peshkut. Miqtë nderuare dhe gjuam shkurtën, unë njoftuam edhe me shefin e Troftës dhe tani unë shkurta ullëm, unë rahatuam në koltuk këtu. Shkurte mirë se erdhe tani. Mirë se u gjej, falemderit. Falemderit shumë që e ke pranu ftesën për të ardhur në emision. Me shumë knaqësi, falemderit shumë. E di që je shumë ngarku me këto ditë, se e di kemi bisedu edhe e di planet edhe të gjitha. Mirë po, para se të kalojmë te ditët e sot me qka është shkurta t'y ba momentalisht, unë do të dëshiroja që për miqë tanë, të shfaqet një dokumentar lidhur me komplet punën e shkurt e fejzës deri në ditët e sotme. A ma lehu djeli, po
Shkurte Fejza lindi më 18 nëntor 1961 në Mushtisht të Thërandës. Shkollimin fillore ka bërë në Mushtisht të Mesmin në Thërandë, kurse shkollimin e lartë në Prizren dhe në Prishtinë. Paraqitjet e para në skeni ka pasur qysh si fëmijë në programet e shkollës, ku u vret për herë të parë talenti i saj. Në maj të vitit 1975, merr pjesë në festivalin Takimet e Majit në Prizren dhe shpërblet me çmimin debutantja më suksesshme. Shkrimin e parë për Shkurte Fejzën e ka bërë adetari ynë i madh Jusuf Gërvalla në gazetën e vetme të asaj kohe, Rilindja, në vitin 1975. Në këtë vit themelohet Shoqëria Kulturore e Artistike Afërdita në Mushtisht, në të cilën shoqëri Shkurte Fejza është antare prej ditës së parë. Shumë shpejt kjo shoqëri do të bëhet e njohur në të gjitha anët e botës shqiptare dhe Shkurte Fejza shumë shpejt do të bëhet emblema kësaj shoqërie. Në pranverën e vitit 1979 bëhen gjirime nga televizioni i Prishtinës. U emetuan dy emisione nga gjysmore, ndërsa dy të tjera kur nuk u pan nga publiku. Deri më 17 janar 1981, Shkurta paraqitet në qindra koncerte në për të gjitha qendrat e Kosovës, por edhe në për shumicën e fshatrave të saj. Aty ku ishte një sallë, aty edhe mbaheshin koncerte. Gjatë viteve 1981-1983, Shkurte Fejza detyrohet të bëj pauzë sepse kënga e saj ishte e ndaluar. Në vitin 1984, pas shumë peripecive, bën regjistrimin e 4 këngëve. Gjatë këtij viti, kënga O ky vend i bukur me lule plot bëhet hit në valët e Radio Prishtinës, ku me votat e dëgjuesve e fiton mikrofonin e ardhë. Bëhet edhe shpallja e fituesit publikisht, caktohet manifestimi i marrjes së shpërblimit, thirret Shkurta për të marrë shpërblimin, por UDB-ja përmes stafit menaxhues të Radio Prishtinës e ndalon dhënien e këtij shpërblimi që ja kishin dhuruar simpatizuesit e këngës shqipe. Dorës së fortë edhe kjo ju duk pak, dhe për t'i humbur gjurmët e kishte shlyer më vonë edhe vetë këngën fituese. Duke ju falenderuar Qamilit të vogël edhe atë përmes Jugotonit në Zagreb, më 1984, Shkurta regjistron disa këngë në albumet e tij si Bukuroshja dhe Pranvera. Por përkundër peripecive të shkaktuara nga politika atëhershme, zëri i Shkurte Fejzës vazhdonte të jehonte në për secilën shtëpi shqiptare në Kosovë, Maqedoni, por edhe koncertet e saj ishin të shumta. E zëri i saj që jehoi në eterin e Kosovës që më 1974 u bë kushtrin për lirinë e Kosovës, që kulmoi me këngët e saj të krijuara gjatë viteve të 90-ta, këngë që jehuan gjithandej botës ku kishte shqiptar dhe që mobilizuan shqiptarët rreth UÇK-s. Edhe pas çlirimit, Shkurte Fejza vazhdoi të kultivoi këngën e bukur shqiptare, por deri më parë kishte ftuar të gjithë të luftojnë për liri, tani këngët e saj u dedikoheshin atyre që ranë në altarin e lirisë dhe ishin ftesë për t'i nderuar e kujtuar përgjithmonë të rënët. Një nga këngët e saj më të bukura të kësaj periudhe që interpretoi Shkurte Fejza është kënga Mora Fjalë, dedikuar komandantit legjendar Adem Jasharit, e cila u bë himn një zyrtar i Kosovës. Gjatë karrierës së saj gati 5 dekadëshe, Shkurta ka mbajtur shumë koncerte gjithandej tregave shqiptare, por edhe në shumë qytete të Gjermanisë, Zvicrës, Belgjikës, Danimarkës, Suedisë, Norvegjisë, Austrisë, Anglisë, Italisë, Kanadasë dhe SBA-s e të tjera. Shkurta ka kënduar këngë me tema të ndryshme, si për dashurinë, këngë për natyrën, bukurinë, kurbetin e të tjera, por kryefjala e këngëve të saj është Kosova dhe liria e saj. Me zërin dhe me paraqitjen skenike, ajo admirohet dhe vlerësohet nga publiku e nga artistët si zonjë e madhe e këngës shqipe. Dhe sa herë që bëhet fjalë për këngën e bukur popullore shqiptare, Shkurte Fejzën të gjithë e kanë në majë të gjuhës. Shkurte e pam dokumentarin për punën tënde. Po, faleminderit shumë, ishte një surprizë shumë e këndshme për mua dhe ju falenderoj që pas keni realizuar jashtëzakonisht bukur. Është një dhuratë shumë e mirë për secilin musafir që vjen këtu. Shumë faleminderit që po e vlerëson punën e komplet ekipit, edhe në veçanti edhe punën e Benit e Besa, edhe punën tonë si kreatore, ideatore. shumë punë e vlefshme. Faleminderit shumë. Atë që ka nuk ka përfshi Beni në
kuadër të dokumentarit është çka po bën Shkurta sot dhe në ditët në vijim. Unë sot dhe në ditët në vijim vazhdoj me punu në kontinuitet, me të thënë të drejtën, sepse vetë profesioni është që nuk të lë rehat. Edhe jam në përfundim të një kënge me motive të gurbetit, dhe tani po mendoj edhe me bo filmimin e saj, videoklip, dhe pastaj kam edhe një duet për planifikoj me Gresën, gjithashtu edhe atë me filmua, dhe ka dal pak pushim edhe po e presim verën, pastaj inshallah po na vjen verë mirë, sepse ishin vite shumë të rënda. Të rënda ishin vitet edhe pasive, edhe të cilat uroj që të shkojnë edhe mos kthehen asnjëherë. Mos kthehen. Një pyetje para se të kalojmë në pikën tjetër, një pyetje, a ke gatuar shumë gjatë pandemisë? Po, kom gatu, fillimisht e morëm si me qef, e sa gjithë shka loj recetash në kujtoheshin. Pas taj, fillum edhe me u brengosh, me të thëmë drejtën, sepse nuk shkonin gjonat mirë, përveç që mungesës aktivitetit, ajo do të thoja që nuk ka qenë shumë e rëndësishme sa ishte në pyetje shëndeti i ynë, shëndeti i miqve, i gjithë neve, edhe ishte një shqetësim mjeshtrakonisht i madh. Mirë po, kaloi inshallah, me shumë viktime, me shumë pasoja, po uroj që të mos kthehet. Po, urimit i bashkangjite me dhonë dhe ashtu si e do, edhe zakoni në emisionin tonë, unë fillimisht, Shkurte, do të të ashtroj një pyetje për një fjalë të vjetër. Unë e di që je profesoreshe e gjuhës dhe letërsisë shqipe dhe di komplet. Faleminderit se më e ngritë një gradë më lart më rëndim se unë kam punuar me mësuese në fshat. S'ka lidhje. Edhe kam punuar me fëmijë, ka qenë një përshtypje jashtëzakonshme e cila her pas here më kujtohet dhe më krijon një relaksim pavarësisht se kanë qenë rrethonat jo të lehta. Mirë po, shpirtnisht e dua këtë profesion, sepse fëmijët i din, falin botën më të padjallëzume, falin... Të falin dashuni, edhe kur nuk e kërkon, edhe të mushin me dashuni. Mirë po, shqyqyr zotit që nuk e metë mësuese në fshatë, edhe shqyqyr zotit që të ka publiku, për shkak se zani jytë edhe interpretimi jytë me gjitha atë, nuk do të duhej të mbetet vetëm në suazat të fshatit edhe në suazat të... Faleminderit shumë. Të një klase, apo të 20-30 nxënësve atje. E kemi fjalën e vjetër, gjelas. A e din, çka do të thotë gjelas? Se kom ditë asun e Shkurte. E kom gjetë në fjalor. Gjelas, është kur ti shkon si... Si? Kur bje për në krah, diçka, ashtu gjelas dhe e kemi përdorë, dhe më thonë. Absolutisht, Shkurta e zbuloj që në fillim, se qka do të thotë fjala gjelas, kështu që ngelemi nuk pritojmë hiq me uqu edhe me i dhanë dhuratat për shefin, por shefi do t'i marrë në fund dhuratat të cilat do t'i përzgjedh Shkurta, se Shkurta e qëlloj që në fillim asë nuk priti bile me ardhë fundi i emisionit. Mirë, por në këto qaste unë do të dëshiroja, pasi që Shkurta e qëlloj këtë, unë do të dëshiroja të shkëputeshim pak prej këtu dhe të shkojmë me një recetë të ëmbël, me pjatën e ëmbël. Mirë, por këtë ratë nuk shkojmë me Rudin dhe Amirin. Nuk shkojmë me asnjërin. Shkojmë me një shef të cilin e ka sjell Korabi Corporation nga Turqia. Shkojmë me shef Aydin Aydınoğlu. Përshëndetje miq, jemi këtu me Masterchefin Aydın nga firma Visionit Polenit Turqisë, në bashkëpunim me Korabi Corporation. Sot jemi këtu në Majë të Gjuhës, një recetë të quajtur KitKat. Merhabalar, ben Aydın Aydınoğlu.
Polen Vizyon firmasında çalışıyorum. Sizlere bugün KitKat pasta yapmak için buradayım. Şimdi ürünümüze başlıyoruz. Athere për fillim na nevojitet pita, një brownie cake, na nevojitet 200 gram vez, 140 gram ujë, edhe 200 gram vaj, lule dilli. Dhe na nevojitet 1 kg kashik nerve. Mix brownie nga firma e Polenit Visionit. Të dorës e përzim afërsisht 5 minuta, derisa masat lidhët. E vendosim një enë tepsi që fare dojmë na me pjek. E rrafshojmë me shpatull të dorës. Para prakisht furën që t'jetë e nxehtë, që masa mos na bjen. E vendosim në përpjekje 12 deri në 15 minuta në 180 gradë. Atëherë derisa pita të pjeket na filloj me kremën, se kremës i nevojitet spaku 2-3 orë të ftohet. Na nevojitet 600 gram ujë, 300 gram gjallë, 15 gram neskafe, 1 kg çokoladë nga Visioni, çokoladë e çumshit, dhe në fund na nevojitet 1 litër krem ose pana. I bashkojmë ujnë, neskafen edhe gjalpen. I vendosim në temperatur. Njëkosisht me tel të dorës e përzim, derisa masa bashkot ose të shkrihet në total. Kemi me vendos në 1 kg çokoladë çumshit. Atëherë masa veç është nxej, për vendosë me të qokolada, masa e nxejt e shkrin qokoladën. E bëjmë për 10 minuta me blender të dorët që masa të jetë homogene dhe mos të ketë ajrë për mrenda. Dhe në fund kena me vendosë 1 liter pana të ftoftë. E vendosim panën e lëngshme, ose kremën. Masën e vendosmi në frigorifer që të ftohet 2-3 orë. Atëherë pita është gati. Kremin e kemi këto, petën dhe tash po vendosmi, do më thonë, ëmbëlsirën në për kalopa. E kemi petën e bronit që kemi përgatit, e kemi kremin ose musën që kemi lanë në frigorifer afërsisht 3 orë. Kemi edhe këtë çokoladën që është me lejthi, është krokante, nga firma e Polenit Visionit që keni këto për para. Me mikser dorës e përzim, deri sa masa të bëhet homogjene. E vendosim një sasi bazë dëshirës edhe një herë. Muj me vendosë, do më thonë, me 2 pejta ose me 3. E vendosim pejten tjetër për sipër.
prap e vendosim do thonë shien e çokoladës me lejthi. Dhe në fund prap kremën përfundimtare. Torta veç është forcuar, kemi hikë mas një ure pej frigoriferit. Tashtë kena me pre, zakonisht preferoj një thikën me ujtë të nxehtë. Shef Ajdini pe dekoron. Me të njëjtin krem që kemë pregadit për mrena tortën, me njëjtin do më thonë pepojmë edhe dekorin për mi. Kjo është ëmbëlsira nga Chef Ajdin, nga firma Polen Edicionit në bashkëpunim me Korabi Corporation tek emisioni Ma Gjuhës të Gjeri. Të shekri dyrë, kitë katë pastëmës, afjet olsë. Sot kena vendohes me njoftu me tre moskitjarët. Rita me shpejtësi, po përgaditëm vëlsiren me karamela, roni si zotëni, për kiflen një lëgje në ranë në pratë me shumë dashni. Rozi, specialistja tortës për fëmi, i abonioni ditë lindje një mrekulli. Moskitjerët vin nga qendra më e madhe trajnimit të kulinaris në Kosovë, Korabi Innovation Center. Bëhu moskitjeri i rigatimit për mes shkollës nga Korabi Corporation. Ndaljen i dhimbjit pare se të bëtë shumë e fort. Nalgë Sines, shpejt lehtëson dhimbjen. Në lidhje me veprimin dhe efektet anësore të mundshme, lexoni fletuzimin dhe konsultohuni me mjekun ose farmacistin. Tash për pjatën kryesore, do më thonë e shoqërojmë me perimet fërgume, këpurdat fërgume, po ashtu e marrojmë edhe një sos, kanel sos, për njënën pjesë të fileve të fërgume, do më thonë që e kena për ushqim kryesore. Ta shkujmë me procedurën e këpurdave. Shkujmë i fërgujmë me vaj natural. Po ashtu edhe perimet. Deri në momentin sa të marrin pak skuqje. Vesh nga kanë zë fërterja e hudhin ajken. E largujmë pak. Krip. Tani i shtojmë edhe vegiana. Më thoni përdorim elmesat, po ashtu edhe kanelin. Më thonë nga kanela e merë emnin sosi kanelcës. Po ashtu edhe me fara liri.
thonë, dhe sa të neutralizohet, kjo trashet bëhet krem, veç do më thonë o kry. Ta shi hudhim edhe perimet, po ashtu me lmesat kryp. Edhe hudhim pakes biber të zi. Sa të frëgohet. Edhe për 5 minuta ma mërmenja veç jemi gati. Jemi përsëri këtu bashkë me Shkurtën, Shkurtë. Tash e kemi radhën, po i lo njëherë pytjet, e kemi radhën për një SMS. Une kom e ta dërgu ty një SMS, ti do ta bësh copy and paste në 5 adresa. Tek 5 njerëzit e tu, tek të cilët mendon që do të ta kthejnë mesazhin. Nuk e shikon çfarë mesazhi është. Ti nuk guxon ta dish çfarë mesazhi është, vetëm na e dim, edhe ata që do të përgjigjen. A guxoj Hajrushit një çu mesazhin? A tërt mesazhi? Tani veç e bën copy and paste në 5. Mos me lexu? Jo, nuk e lexon, po e dërgon, mundesh edhe Hajrushit me ia dërgu, mundesh vajzave me ia dërgu, mundesh shoqeve me ia dërgu, mundesh ndonjë mike që e ke të mirë, vllaut, motrës. Dhe derisa Shkurta i dërgon mesazhet miq të nderuar, ne ikim në një botë krejt tjetër. Ikim në botën e samunave me suxhuk. Ekipi ynë sot mori rrugën për në qytetin e Nik dhe Jakvulës për në qytetin e Gjakovës, njërin ndër 7 qytetet më të mëdha të Kosovës. Gjakova shtrihet në pjesën jug perëndimore të Kosovës midis Pejës dhe Prizrenit dhe në vetë mban dhe ushqen mbi 40,000 banor vetëm në qytet, ndërsa komuna e Gjakovës përfshin pak më pak se 100,000 banor. Gjakova është njëri ndër qytetet më të vjetra të Kosovës dhe në kohën e perandorisë Osmane ka shërbyer edhe si ur lidhëse midis Shkodrës dhe Konstantinopojës. Po ashtu edhe vet ka qenë qendër e tregtisë në atë kohë në këtë pjesë të Ballkanit. Emrin e rrjedhimisht thuhet se e ka prej fushës së Jakut, ku edhe kanë filluar themelet e para të qytetit që ne e njohim sot. Por ne sot nuk kemi marrë rrugën për në Gjakov për të folur për historikun e themelimit të Gjakovës, por kemi ardhur për diçka që Gjakovën e bën unike në fushën e ushqimit tradicional. Kemi ardhur që të provojmë samunat e Gjakovës, e natyrisht samunat me suxhuk, të cilët janë specialitet gjakovar. U ndalëm tek furra Dardani, në afërsi të shkollës Yll Morina. Mirë të gjerit, sot jeni në furrën e Dardonit, në Gjako. Ju dërgojmë qysh përgatitet samunët e në Gjako përgatitën. E qesëm kvasosin, e qitë ujtëmën. Hadë. Vetëm krypi qesëra. E qesëm milën e bon përgatitin e ato, të na shkojna ma e prejme një atjene. Fura është pron e Zek Temaj, i cili ka ardhur këtu nga Hasi përkatësisht fshati Kushnin. A i ka një përvoj mbi 35 vjeçare në gatimin e bukës dhe çdo gjëje që ka të bëj me brumë. Ja qesëm 5 tos, milë ja qesëm. Bëhet pi sa gatun, sa sija, sa është, atë? Të tash bëhet pi Ramazoni, tash shkon ma tepër më sasi. Krejt është njërë thjeshtë, asë kur përpora. Tash janë shumë.
E lëm 20 minuta më përgatit, më gatue. Si të gatuhet, e lëm edhe 1 orë të na më nejtë tu, për më përgatit, për më dollë anene, për më dollë. Më konë koha ma aftoft, e qesëm ujtë pak ma të vokë. Konë koha ma nëzitë, pak ma të aftoft ujtë. Ta që në shumë pak shvetsin ma të mojë. Ta shtu është brumi e ardhen, edhe bëndë të monti aty, edhe qëvrisja edhe delë në përtu drasët tu. Ta shprej aty një dole në nene edhe i përgatitëm për me shku të furra mi pjekë. Në furrën e Zekës dhe zonjës së tij Hanifes mund të gjeni mbi 7 lloje kiflesh të ndryshme, 3 lloje të bukës, bukën e tokës, kështu quhet buka që piqet pa tepsi, bukën e thekrës, e cila preferohet shumë tani, si dhe bukën me majë të vetën. Mirpo, ajo që e bën këtë furrë të përmendet gjithandej janë samunat normal, samunat me çaragat dhe samunat me sujuk. Brenda një dite nga kjo furrë dalin mbi 4500 deri në 5000 samuna në ditë. Tash ja fillon personalit, që ja kene fillu me ponu, edhe i morëm. Edhe vend tonë për më ponu më qilë. Kjo është mil edhe uj e përblum. Është puna e kurës me asisnë edhe mjadhon atë shijen ato bujnë. Punëtorët vinë në orën një pas mesnate, gatuajnë brumin dhe ndezin furrën, e cila pastaj lihet që të ftohet dhe të krijohet prushi, sepse si pas Zekës, prushi është ai që u jep lezet samunave. Furra duhet të ishte prej 450 deri në 500 gradë Celsius e nxehtë, në mënyrë që samunat të dalin si duhet. Ajo që në habiti ishte se sa shpejt piqeshin samunat. Ta që fillon me pjekë, ja fillon. Një minutë, gjithë minutë i ma tepër së rinjë, se të mbatuar është shumë nërë. Karakteristike samunave me sujuk është se çdo familje sjellë sujukën që e ka përgatit në shtëpi dhe jo vetëm sujukën, por edhe vezët, djathin dhe çdo gjë tjetër që dëshiron familja. Ta që binë sujukën, çdo njoni e bjen për veti, e bjen si mas dëshirës ku dojnë me bleje, ku dojnë me asi. Dikush i qetë vohë, dikush i qetë kaçkavallat, dikush asi. O, na vetëm përgatitin na pjekën i abon këtyne. Samunave mund të shtosh çka të duash, por sujuku nuk guxon të mungoj. Dhe gjakovarët janë shumë të ndjeshëm ndaj sujukut që e prodhojnë vetë. Prandaj, çdo kush e sjell sujukun që e ka përgatitur vetë, ose edhe e ka blerë të ndonjë ustah që e di rendi në sujukut. Pak, me veze me kse është pak ma fështire, mi bon, po... Dëshira aty në pak, se është pak ma problem mi bon këtu. Sujukun për samuna e morat e një mjeshtër i Gjakovës dhe mund të them që kripën e kishte tamam. Dhe jo ashtu si e thonë qytetet tjera se gjakovarët sujukut i qesin kryp ma shumë, mu hongër ma pak. Sujuku dhe samunat kishin kryp tamam dhe ju miqtë të mi kur të shkoni në Gjakovë, sujukun ose blejeni tek ndonjë usta, ose merreni me vete ndërsjetull e drejt te furra Dardani. Leni sujukun dhe gjëra tjera aty dhe kthehuni kur t'ju thot Zeka. Qefet nuk bëhen vetëm në det ose në mal apo në hotele fantastike. Qefet bëhen edhe në një qytet të vjetër me traditë si Gjakova, me vetëm një samun me sujuk dhe një shoqëri të mirë. Aq sa shpejt piqeshin,
aq shpejt dhe zhdukeshin nga tavolina sepse gjakovarët e din kohën e daljes së samunave dhe si e thon ata vet, nuk i lojmë më ftofmër si samuni e ka më hongër val, si me sugjuk, si pa sugjuk. Dhe unë u besoj gjakovarëve për këtë gjë, se dhe veti morëm disa dhe asnjë nga ekipi nuk priti që të ftoheshin. Ashtë dhe në vërët pjekja, që shë dojnë ata pjekjen, dikush ma pak, dikush ma shumë, po zakonisht në Gjakovi dojnë pak ma pjekën ma shumë. I dojnë. Ta e në furë, sa mundën të furës dardonit, jo bom shenë mirë. Që ta sa mundëa me su gjukë që i kom pru, a jo në gati? Po një herë alo, i kena gjështu dhe ne vjetë se po dojnë më rështu. Zdojnë me punu mo, shajnë e medvi gjenerata e vjetë gjështu se e reja. It's a dream, like a Bosch. Mix and mash, vacuum food, like a Bosch. Make it last, perfect move, like a Bosch. Perfect fry, fish or meat, like a Bosch. Nothing burnt, all neat, like a Bosch. Jetoni shëndetshëm si një Bosch, me shumë zgjidhje për një jetesë të shëndetshme nga Bosch. Fide, e para në tryezën tuaj. Ja dërgova vëllait, ja dërgova Greshës, Hajrës, Besit, edhe pritja të t'ja dërgoj motrës time. E që ma mërmendja vëllaua dhe Hajrëja, qka ka... Për ndryshe, Hajroja është Hajrushi. Hajrushi. Të cilin e përshëndesim, është bashkëshorti i Shkurtës. Edhe, po më intereson çka ka mu përgjegjë Hajrushi. Dhe deri sa ti presim mesazhet, Shkurtet lutem këtu mi shkruaj 10 numra prej 1 deri në 100. Për shkak se prej 1 deri në 100 10 numra. 10 numra. Po. I kemi 100 pyetje të cilat i përkasin se cilit numër. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, edhe 10. Nësë shumë interesant. Shumë interesant. Pre këtyne, shumica nuk kanë ra.
Shumë interesant përgjigje, shumë interesante. Shkurte, ma jep lapsin. Shkojmë me pyetjen e parë. Shkurte, cila është gjëja më e bukur që të ka ndodhur vitin e fundit? Oh, vitin e fundit gjëja më e bukur, më e shtrejt, më hynorja që më ka ndodhur mua është nipi im, ardhja e diellit në jetë. Diçka e jashtëzakonshme, faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Pyetja e dytë është numër 3. Cili ushqim të pëlqen e që nuk e pëlqejnë shumë njerëz tjerë? Nuk e di. Me thotë dhe unë e pëlqej shumë pasulin. Dhe unë e pëlqej? Jashtëzakonisht. E ka një herë, dhe më thonë, detyrohe me bo vesh për vendje se i nerva krejtë. Kjo është ajo që... Pse më rëshpia hani pasullin? Shkurtës, ti tjetër herë zemër të në mu, vi unë e ha pasull me ty, leja jo, ta. Jo, i baj dy gjela paralel, dhe për vendje, po djetë. Po vajzat të kishin hangër pasullin, kishin qenë pak ma trasha, e ki po, i kisi ka lam të hola, sa të mira. Numër 5, pytja numër 5, cilat janë lojët që të pëlqenjë të luash? Nuk e di, kom lytë shumë volejbol, me të ndrejten, edhe... Edhe nëse nuk organizohet si loj, dhe më thonë, vazhdoj kështu me marë topin e me vrapunë për o bërë të shpisë nëjherë. Në mushtisht atje. Shumë bukur. Dhe me thanë, voliboli. Pytja numër 7, cila është koha e ditës që të pëlqen më së shumëti? Koha e ditës që më pëlqen më shumë, mëngjesi, i gëzohem shumë çdo mëngjesi. Diellit kur lind, gjithçka e mirë më duket me mëngjes, pastaj edhe ato formalitetet që i bëjmë, jo kafja, jo biseda, jo telefonatat me fëmijët, zakonisht e kaloj më shumë me hajrushin, sepse fëmijët secili ka punë të veta. Edhe dojnë me fjet pak më gjatë. Edhe dojnë me fjet më gjatë dhe kështu na dy zgjohemi më herët, llafem më habete, kështu na shkon mëngjesi shumë këndshëm. Shumë bukur, do me thana dhe dhomën e ke me djelë. Me djelë kam. Me djelë. Ajo është shumë, praktikisht një plus i madh kur zgjohesh në dhomë me djelë, për shkak se djeli ta të sjellë edhe disponime dhe çdo gjë. A e ki pa sa ma të lumë të njemi të gjithë na prej që ka dalë djeli? Shumë këto e vrejë dhe unë dhe të njerëzit dhe ajo zymëtësia, ajo mua, iq nuk me pëlqenë me të ndrejten. Sikur një depresion pa dashtas vjenë. Pa dashtas, absolutisht. Edhe unë e kam të njëjtin mendim edhe ndjenjë në të vërtet. Është pyetja e 5, numër 11. Për çka do të mund të flisje para një paneli profesionistësh pa u pregaditur fare? Po ma shumë do të mund të flisja pa u përgatit fare për vojën time me këngën, eksperienca me njerëz, me publikun, me adashtit e mi, ku do ku kam shku, më kanë prit mirë, fjalët më të bukura për krahin, ti duan këngët. Dhe kjo ndoshta është një diçka që unë kudo që shkoj edhe sa herë më pyesin jam e gatshme të përgjigjem sepse kam jashtëzakonisht përshtypje të mira. Edhe ke kujtime shumë të mira, jo vetëm në Kosovë, po në Shqipëri, Maltëzi, Maqedoni, diaspor, ke kujtime shumë të mira se shuqyr zotit nuk të kemi për herë të parë në studio. Po, e vërtet. Takohemi edhe shpesh. Edhe pse kjo pandemia na ka nda pak, por shkurte fejzën e kemi të themi kështu si të shtëpis në Radio Televizionin 21, se është njëra ndër profesionistet që kur Radio Televizionit 21 nuk i ka thënë jo, edhe gjithmonë e ka respektuar profesionistin tjetër prapa kamerës. Mu më kujtohen edhe programet e vitit të ri, kur vije prej orës 8 deri në ora 5 të mëngjesit, ke qëndru aty, vetëm make-upin ke shku e ke regullu, se dihet më make-upi se si bëhet. Ke qenë fantastike, të gjithë e përmendin punën tënde. Falemderit. Po flakë në relacion me Radio Televizionin 21.
Faleminderit, ishin kohë të vështira edhe ishte i domosdoshëm mirë kuptimi, sepse kishte shumë xhirime, televizioni kishte pak, pastaj edhe raporti edhe miqësia me që e krijuam me 21-shin të televizion na obligon të thjesht një detyrim që edhe të prisnim kur ka nevojë. Faleminderit shumë për tërë atë kohë dhe të faleminderit që je sot këtu. Ndërkohë do të shkëputem pak prej shkurtës që të përcjellim se çka ka përgatit Dea sot. Përshëndetje të dashur mes, sot për fëmijë do të gatuajmë një smoothie pranverorë. I themi smoothie pranverorë, për shkak se i kemi këtu shpargujt, të cilët janë në perime sezonale, edhe këshilla ime për ju sot është që të përdorni gjithmonë ushqime sezonale për fëmijët tuaj. Janë të freskëta, janë për plot përbërës, për plot vlera ushqimore. Edhe për këtë arsye sot ne kemi shpargujt në kombinim me mollët. Do t'i zihem në ovull në procesusin e twist shake, do t'i shtrydhem dhe do t'i vendosim në këto qiskat. Vetëm pak i prisim. Kaq mjafton. Edhe mollët. Në ovull në 13 minuta, për shkak se mollët zihen për 10-12 minuta, ndërsa shpargujt 7-13 minuta, të dyja të bashkë sot do të zihen për 13 minuta. Molla dhe shpargujt u zihen në ovull për 13 minuta. E lëm ujin që kam mbetur në të, për shkak se na nevojitet masa e lëngshme. Edhe e kemi fitu një masë homogene me ngjyrë të gjelbër të ndezur, që edhe nëse ja jep një fëmijës me lugja me bindur që do t'i duket interesant për ka ngjyra që e ka, ka që bukur. Për ndryshe, mundeni direkt me vendosë në këto qeskat e twist shake, edhe merrni me veti kur delin shëtitje me fëmijën. Kjo pra, shikues të dashur, kjo ishte receta për sot. Smoothie me mollë dhe shpargoj. Një smoothie e gjelbër, një smoothie pranverore, shumë nutritive për fëmijët tuaj. Fëmijëve tuaj ju vërtet mirë. Moj zoge, a po vjen në darsëme. Unë vjele ku në
vllai të dhan zemalit e jam e djali shkupionit e. Ku fillon lumturia? Te ëndrat e mëdha? Apo te sfidat e jashtëzakonshme? Kur e din që nuk je vet, nga fillimi deri në fund të rrugëtimit. Lumturia fillon kur ëndrat e mëdha realizohen. Sfidat te i kalohen, e ti je aty për mbështetje nga fillimi përgjithmonë. Me ty fillon lumturia. Joy from Girafa Mall dhuron në organizatat bamirëse për çdo blerje tënde. Kryje blerjet online, përzgjedh organizatat për t'i mbështetur kur kryen pagesën dhe prano porosinin në shtëpi. Vizito joy.girafamall.com. Re, jetës që kur zgjohesh, ta jep motivin për ta vazhduar për jetimin. Diku mes mushkërive të qytetit, e freskisë së liçenit. Kjo është Marigona Hill. Thonë se veç një vijë hollë është mes imagjinatës dhe për jetimit. E plani jonë është të jetojmë në këtë mes. Marigona Hill, prallore. Një copë mreshe këtu. Kjo punohet pej brumi kjo hahet, se shumica nuk pedin se qka është. Është mreshe punohet me ngjyrë ushqimore, me mjell vajulliri, dhe shkojnë pak me magdanoz. Ose e qesim kanelcës për ngjyrë që me reflektu ngjyra e verdhë, po ashtu gjithmonë të peshku shkon edhe limoni. Më thonë shkon një pjesë e limonit dhe kjo është, dhe më thonë, ushqimi kryesor. Motra ma paska, sëpse qenë ka zemër me duhet ndihma jote, jam eftuar në një ndej, por që nuk po mund të shkoj. A mund të shkoj shti për mua, kurse parat i ndajmë bashkë. Kjo është mesajji që une. Edhe? Motra për më thotë, ha ha ha, pse jo? Edhe më paska thirë dhe me thonë, kjo jeto në Gjermani drita, në Berlin. A din drita me këndu? Din me këndu drita. Shumë. Qenë ka e gachme me kry porosin. Êshtë e gachme me kry porosin, me dalë ndim, pse jo, ka thonë. A kemi ndonjë mesazh tjetër? Besi,
mam, çka është kjo? Kush ta ka qu këtë mesazh? Nele, prita shof hajrën, së ma ka këthu se a i hinë lezën politikë ma shumë. Do të shumë. Hajrës ishte dash mi thonë, sa u bo kila specave? Hajrës se ka këthi. As Gresa se ka këthi, si duket edhe Gresa është e zonën me gjellin. Ok, shkojmë tani, vazhdojmë me pytjen e gjasht me radhë. Është pytja cila, 15, cila është vetura që ke ndërruar? Vetura që koma ndërru, në fillimisht me Hajrushin dhe më thonë kur... Së fërës gjasë, vetura që koma ndërru dhe duha më shumë të ishtë Mercedesi, edhe vëzitim një shtu. Mirë po, unë nuk vëzis, e kom mërë lejen pas luftës, pas taj sa u lirova pak, edhe... Këtu u botolovi. U botolovi e madhe, sa nisa unë më mësue. Edhe tashti unë vëzis vetëm ku shkojnë fshatemin. Ani mjafton edhe ajo. Edhe i kam motrat për rrë, edhe aty shkoj me lezet, se këtu më gjeri, është pa mundu, një tha Majrushit, Ajrushit lutëm. Qo, aty e ose këndej. Po, për zotën, është pa mundu në medal në rrugë. Edhe kështu që vetëm prej zorit, prej më mërëk në e i zorë, sigurisht se, po me qef nuk... Mirë, po une nuk do t'la, pa e zbulu edhe ate që fillove me, thonë. Ti me Hajrushin, kur të pyta për veturën, cila është vetura, që fillove me thonë edhe tha, jo, s'po e zgjas? Po, fillimisht, do me thonë, i kemi pas këto veturat atëherë të ish Jugoslavis, të ndryshme. Jugo, një që nishme, që ishte të tëtsh, Fiat, jo, Fiat i nejse, ka qeni italianve, po... Krejtë, ja, mas ne i kemi, jemi rahatuar në Mercedes, pëso është një makinë vërtet shumë komode, shumë me sigurët, ka shumë senet të mirat, të cilat nuk e kësha ndërru për mështë. Qa reklame e mirë për mështë të desin, ndërsa unë e du BMW-në dhe Audi-n, mu më pëlqenjë këto dyjat, por shumë reklame e mirë. Shkojmë me pytjen e 7, numër 18. Qka u rekomandon njerëzve që i takon? Ta shi varët ata qka më thunë për të... temat cilat bisedojmë, apo në start veç rekomandimi, si është? Jetë ju bisedu me ta, edhe të pysin, ose në kuadrë të muhabetit për ndoj një gjë, cili do t'ishte rekomandimi? Në kuadrë të muhabetit dhe njerëzve dhe miqve dhe fëmijëve të mi, u them, mi marë gjonat shtruar, shnosh është Zotë, gjithë shka tjetër vje, kur je shnosh, krejtë sa në të borën. Absolutisht. Edhe kam shumë qef me pas, si të them, me pas durim për çdo gjë, mi marë gjonat shumë pas stres, edhe shumë qetë. Qëfar do qofshin ato, mi marë qetë, sepse nështë edhe përvoja ime me eksperiencë 50 vjeqare, thuja, kemi bët dy jetë gjeri, një jetë private, një jetë me e mbushu me publik, me më ka sikur më ka mësu me i marë gjonat shumë ashtruar, sepse stresi nuk bie asë gjonë. Masë ne i gjonat që i vendosën shpejt, që i miren me shpejt si vendimet, gjithmon janë gabume, shtu që kam një përvoj që veç shnoshë, thamë fëmive, ose hajrës, ose gjithë atyre që i takoj, se shdo gjonë e gjonë e vendin e vendin. Kur i shnoshë, absolutisht. Pytja numër 20 është pytja numër 8, të thotë. Po të zgjidhje ëndërat tua, qëfar do të zgjidhje të ëndëroje? Të është, unë jam nën dhe se cila nën, ëndra e parë dhe nështëta edhe vetëmja e saj është që fëmit me i pa mirë, me i pa të realizumë, me i pa me familje, të shnosh, pa probleme. Mirë po... Sikur fëmit unë i dua dhe dëshëroj që kjo ëndër të më realizohet, po edhe vëndi ku jetojnë fëmit e mi është Kosova, të cilën e ëndëroj gjithmonë,
mirë ma mirë me kënë këtë vend. Do më thënë, është një onër për bashkë, Kosova, familia ime, njerëzit që i dua, nuk mund të ti ndash këto andra, si kur janë të përbashta. Absolutisht, përshkak se atë fëmijët do të jetojnë këtu. Tu jetojmë, po. Kjo është vend dynë, është ardhmja fëmijëve të mi, pra na kjo andrë shkon si kur e përbashkët me gjithë vendin i cili është andrë se cili prej neve, sepse është bërë gjitha e sakrificë, për me artë e liria këti vendi, prandaj kjo ëndër bashkë me familjen time është Kosova, janë fëmijët e mi, janë populli im. Edhe kur jemi te sakrifica, edhe kur jemi te ëndra për një Kosovë më të mirë, është edhe një person, një trim, praktikisht që vajetën për këtë Kosovë dhe ti e këndon mjeshtërisht. Një këngë fantastike që është e thurur për të dhe është e kompozuar për të, është kënga jote, Mora Fjalë, dhe unë do të dëshiroja që ta ndëgjoja sot atë këngë në skenën e Majet Gjuhës. Me shumë kënaqësi, është një këngë që edhe mua më nderon, është nga kompozitori Naim Gjoshi, cili është nga Elbasani, e falenderoj sepse e ka bërë dhe tekstin dhe muziken e kësaj këngë. Është një këngë që të i këndu pavdekësisë historike, ka mri pavdekësinë artistike. Më thënë, është një këngë që e këndon gjithë brezi, gjithë bota shqiptare, e duan gjithë. Dhe po ja tham shumë sinqerisht edhe ty edhe të gjithëve ata që po na ndiqojnë, ndihem shumë e lumtur dhe jam shumë me plot krenari që mua po ta fatin ta këndoj këtë këngë. Atëherë, skena për ty. Fjalle mora vargun, mora qarkun, me i thurkon. Me i thurkon bash legjendari tikën e doj. Tikën e doj, ahde me ashari tikën e doj. Tash sa vjet se Shqipri kazin dhe reqakun, tash sa vjet. Tash sa vjet se Shqedrenicën, tash sa vjet. Tash sa vjet dhe Mitrovicën, tash sa qoa dhe i po thonë lullet të ndak filat qoa dhe po thonë kangë të thonë dhe të rimat qoa dhe qo u shpejt më së rriti e varri thotë në në lokja qo se mja e ta flatit i balin e toka qo se ti kërkone e tane Kosova ty atë. Qarkun e me i thurkon, me i thurkon bashkë legjendari tikën e doj. Tikën e doj, ahde me ashari tikën e doj. E ti them se gjaku i ti është vetë liria që ka arë. Në Kosovë e për ligjë vëtrinit kjo liri, ja
afla diti, balin e trimit i afla dit. E ti them, e ti them, se gjaku i ti është vete liria që ka ardhë. Në Kosovë e brigjeve drinit ti o lirin. I afla diti, balin e trimit i afla dit. Pyetja e para fundit, numër 25. Shkurt, cili libër ka pasë ndikimin më të madhë në ty si person? Më kujtohet ka qenë libri Afrodita për sëri në fshat, i Sterios Pasës. Edhe atëherë edhe unë isha në shkollën e lartë pedagogjike. Natyrisht, ëndra ime ishte me u kthy në fshat, se kaq kisha kërkesa. Jo më shumë, hajrushin e gjitha në fshat, ishin të njëjtë. Dhe kjo libër, sikur nuk e di pse e gjeja veten këtu. Do me thonë, a përdita për sërinë në fshat, mirë, po shkurta, nuk u kthy për sërinë në fshat. Ika për fshat. Iku nga fshati dhe u bë e komplet Kosovës, ose të themi kështu e komplet botës shqiptare. Dhe në fund është pyetja numër 50, çka është diçka që ke trasheguar nga prindërit tu? Prindërit e mi janë krenaria ime. Kam pas dy prindë që nuk ka pas njerëz më të mirë. Edhe njëherë, edhe gjithmonë e kom thënë dhe pra vazhdoj me thënë, vlerat njerëzore që kanë pas prindërit e mi, unë nuk kom mujtë ende me mri. Edhe pse në rrethana, edhe pse gjithmonë kanë mbështetë, gjithmonë kanë qenë pranë, janë njërës të sakrificës, janë dhe do doja do t'isha njëri u më i lumtur nëse unë arri me kom, sa do pak kom trashëgu edukatën e tyre, respektin që kanë pasë për punën, për njërzit, dashunin për fëmin, për kushtimin e tyre ndaj familjes, kanë qenë tjerë zakonshëm, prandaj kjo pyetje më krijon edhe emocion me fan drejtën. Unë mendoj që ata do t'ishin krenar, sidomos për një pikë, për respektin të ndaj punës, për shkak se mos ta kishe respektu punën, nuk do t'ishe sot këtu. Se zakonisht, e dim si thonë, 1% talent dhe 99% punë. Prandaj edhe je kjo që je, për shkak se ke respektuar punën dhe e ke respektu edhe punëtorin, jo vetëm punën. Ke respektuar edhe miqtë e tu që... Shumë falemderit për vlerësimin. Mua vjen mirë kur marrë, me thonë drejtën, vlerësimet e tila, sepse është një jetë tonë punë, janë gati gjysëm shekullive që përbohat, prandaj ka pas mundësi që me pas edhe gjana që nështë atë tjere të gjykojnë ndryshe mirë, po kur dëgjoj vlerësimet e tila, se të gënjej jam shumë krenare dhe më knaqë zemra. Edhe ne jemi krenare në punën tënde, për shkak se të mos themi, të mos e përsëris 100 herë, po të kemi në majet gjuhë sa herë që
bëhet ndonjë aheng, sa herë që flitet për muzikën popullore shqiptare është e pashmangshme që të mos të përmendet emri yt. Kështu që respekti ndaj punës, respekti ndaj punës e ke trashëguar mua, atë e them unë pas një... Faleminderit shumë, më dyshje. Shumë faleminderit. Ndërsa gjëra tjera më personale që janë, ato i din ti, i kuptuam pak. I kom përngja nanës, më thonë se i ke përngja. Po mua nuk, nana ime ishte shumë e bukur. Po mua më thonë i ke përngja, nështë motrat e mija pëse më dun. I ka përngja nanës, i ka përngja nanës. Me këtë e dini që ka dua të them. Dhe miqtë të nderuar, ne këtu tani e përfunduam çdo gjë që kishim në këtë koltuk me shkurtën mirë po, i erë fundi i emisionit dhe shkurta pa tjetër se duhet të përzgjedh dhuratat për shefin ton. Masi, kemi mi përzgjedh dhuratat, po shkojmë edhe një herë vetëm ta shofim a ka ardhë dhe ndo një SMS. Ta shofim Hajrushi a ka këthy, a ka këthy a jo? Hajrushi i këthen SMS-at vetëm kur ja porosi. Me blek të këte këte, jo, nuk e ka këthi. A kemi ndo një SMS tjetër? Jo, nuk e ka këthi. Nuk kemi SMS prej askujt. Do të thot, edhe Gresa është në pun, edhe Hajroja e vlau, as vlau, edhe vlau në pun. Jo, as vlau, se paska këthi, dhe më thonë, jo. Qësh më s'pëj vjenë marë, më s'mi a këthy grusë të SMS-in? E me ju pas shkru që nuk jo mirë, hajde merëm qëmë të doktori? Jo, vlau ndu me arsjetu se në fshatra, po kanë shumë pak rrimë. Ku? Për zonë. Kanë ja gjithë ditë e lume, thotë s'kena pas rrimë. Ma vonë më përgjigjen, thotë, më pas ke shkru. SMS-in e vlau do t'a marim vesh pasi që të përfundoj emisioni, mirë po, në këto momente po shkojmë une dhe shkurta tek ceni. Rrymat e ajrit, këto mrekulli natyrore që funksionojnë si një makinë. Ne u frymzuam nga mënyra se si rrymat e ajrit lëvizin nxehtësi në natyrë për të siguruar shpërndarje të një trajshme të ajrit të nxehtë brenda furrës dhe për të dhënë rezultate të sakta gatimi çdo herë. Beko AeroPerfect, shpërndarje për kryer nxehtësisë, ushqime të gatuara në përsosmëri, distributore ekskluziv Neptun. Në vreshtat e fshatit do të mblodha unë ty, ja faqem pjan lëng me shumë cilësi, për plot vitamina e shumë lojshmëri, si ja faqem pjan jo nuk i, shije e për kryer që bën mrekulli, për çdo ditë ja faqem pjan pi. Receta përfundoi. Biseda ime me shkurten përfundoi dhe tash kam ngelur vetëm që të përzgjidhet dhurata për shefin. Prej meje, po, e unë do të mundohem me pas një, me gjithë një dhurat më të miren për restorant Trofta, sepse gjithmonë po ndahemi të kënaqur kur po shkojmë në Trofta. MAC Cosmetics. MAC Cosmetics përzgjedh. Që, që to përta japune, ti përzgjedhe vetë. Qka po donë me marrë për këtu? Që për femna po mi mazi e thimu këtë? Që për femna një? Që ashtu? A po donë për gruna? Këqyre na për grunë t'japim edhe na i sen djetër, a po donë edhe na i sen djetër? Dhëratat nuk i refuzojmë, a? Nuk i refuzojmë fare, merë dhe qëto, që është serum, serum është. Ta jopi me, jo, valagrave, hispi jakë për parse.
Bol kanë pas për parë se hesh. Jo, po muj me t'i dhanë dy libra, është një Idritan Dragushës, Zotin e Kinema dhe Ag Apollonit, edhe ja qënë zonjës tënde, pasuroni bibliotekën, edhe jonë dhuratë Bard Books. Ndërsa edhe kjo është për ty, që ta dërgosh në shtëpi, nga Premium Greens, e duke falenderuar Cenin për krejt mundin që e ka dhënë sot, mos harroni miq të nderuar të gjitha recetat e të gjitha restoraneve, po ashtu edhe të restoranit Trofta, për të cilin unë kam një respekt të veçantë se ka 15 vjet që bashkëpunojmë. Mund t'i ndiqni në YouTube të plota me spjegimet komplete, mirë po dhe në rrjetet tona tjera sociale, në Facebook, në Instagram dhe në TikTok. Ndërsa tani, pa tjetër se më duhet t'ja jap dhuratën edhe shkurtes, të kemi në majtë të gjuhës se je ydhë. Faleminderit shumë, Gjerit. Shumë faleminderit. Shkurte, faleminderit shumë. Faleminderit. Por ardhjen tënde. Mirë, por nga nuk të lëm të ikësh pa MAC Cosmetics. Një serum? Po. Double dry shampoo, a i ki të thata apo të flokët? Pak të thata. Këto dhe kja. O, faleminderit, Gjerit. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Më ka thonë, bre Kreshniku, ka thonë, grave sidomos jepi shumë, për shkak se gratë gjithmonë janë falenderuse. Ndërsa miqë të nderuar ju, bëni aty like si në bi Kosova, urdhëro shkurtes dhja mu në shmini mojtë. Faleminderit të Gjeri për MAC Cosmetic. Unë i falenderoj. Opa! Besoj që janë shumë produkte të... Produktet janë shumë të cilësore, kështu. Janë shumë të mira e sidomos të gjithë ju miq të nderuar që shkoni nëpër këto kuafyr, që thojmë, me rregullu flokët, kërkoni produktet e MAC Cosmetics për shkak se janë bio dhe nuk kanë asnjë farë ngjyra pa lidhje, do të thonë të kinës, s'ka lidhje me kinë. Faleminderit. Këtu me edhe një këngë nga Shkurte Fejza. Me shumë kënaqësi. Ju përshëndes dhe ju uroj një të dielë të këndshme dhe një javë të qetë. Kënaqëni miq të nderuar, javën tjetër ju presim në të njëjtën kohë, në të njëjtin vend. Kjo është fillim i mbarë të dëruar shikues. Fillim fantastik. Por ka punë për të bërë. Me njëherë në harkun e ti. E hapi, e hapi. Kjo të tregon se ne jemi serios. Kjo të tregon se jemi me të vërtet të fort. Inteligjence me të fushës. Dhe kjo është hat-trick. Shka pëndodhë, bare. Shka pëndodhë kështu. Shikoni si e nxjerri, shikoni si e servon. Ju përshëndes, si jemi natën e mirë, po mos më ndoni që përfundon me kaq. Vegiana, për këtë sport. Ushqimi është traditë që lidh familjen bashkë ndër gjenerata. Ju lidh me vendin, me tokën, me kujtimet më të bukura. Apetit Grup ju pasuron sofrën tuaj me produkte mishi më të shishëm, me një traditë të gjatë ndër breza. Tradita vazhdon edhe sot me produkte të freskta, nga gjethi i rritur në ambient malor, me ushqim natyral. Shijoni produkte tona, që së bashku të vazhdojmë traditën. Me shumë shije, me shumë apetit. O lule, lule, o lule djeli e floj, se unë me ty, se unë me ty bëj mrekulli. Gatova ushqimet e ëmbëlsira plot me dashuri. Vaj floj, kënaqësi për shpirtin tim. Oh, unë kështë të lahmoj lajë.
me.